Me ngritjen e dy komisioneve hetimore të kontratave koncensionare në shëndetësi dhe përdaljen e të dhënave në sistemin TIMS, rithemelimi i dha fund kaosit në parlament, por votën pro e dhan vetëm gjysma e tyre. Mes 95 kartonve jeshil për hetimin e sterilizimit dhe check-upit, 71 ishin të socialistëve, ndërsa 24 të deputetëve të rithemelimit. U dallua vetëm një abstenim, ai i socialistit Erjon Braçe. Ishtë të vendes kure ministri në një reagim për Report Televizion, sqaron votën e ti duke cilësuar ngritjen e këti komisioni si një përpjekje të Sali Berishës për të delegjitimuar SPAK, që prej kohësh po heton këto dy kontrata koncensionare. Në fakt isha kundër, por respektova disa rregullat të grupit. E para jam kundër hetimit politik për çështje që heton ligjërisht penalisht ka ngritur e komunikuar akuz, ka bërë e ka marrë përgjegjës, madje duke i dërguar në burg SPAK. Hetimi politik i disa deputetëve nuk mund të rihape konkuroj hetimin penal të SPAK. Është përpjekje përditshme Sali Berishës dhe legitimimi nga balkoni i SPAK. Në një linjë me këtë qëllim, është hetimi politik i kërkuar nga grupi i tij. Komisionin për koncensionet në shëndetësi, rithemelimi e kishte kërkuar për 4 kontrata koncensionare, por gjatë diskutimeve u tërhoq për 2 prej tyre, atë të hemodializës dhe laboratorve mjekësor. Për deputetin Braçe, tërheqja lidhet me marrëdhënien e qartë klienteliste të Berishës. Hetimi politik i kërkuar nga Sali Berisha materializuar në këtë komision, nxjerr në pa klientelizmin e neveritshëm, i cili nisi në spitalin ushtarak në vitin 2006-2007. Dhe vion ende, të lësh pahetuar zbatimin e kontratës nga oligarku që ka kthyer në monopol, tregun privat të shëndetësisë, për më tepër që zbatimi asaj kontrate prej tij ka patur viktima, dëshmon se sa politik dhe i korruptuar është ky hetim. Shërbimi e modializës për të cilin rithemelimi është tërhequr nga hetimi parlamentar është fituar që në 2015 nga Dia Vita SHPK, një kompani asokohe në bashkëpronësi të Spitalit Amerikan dhe biznesmenit Klodian Alajbeu. Ndërsa kontrata koncensionare për laboratorët mjekësorë është përfolur si një firmë fituese në Holandë lidhur me po të njëjtin emër. Mes 45 deputetëve që nuk votuan ngritjen e komisionit përveç 20 të rithemelimit, ishin edhe deputetët e Bashës që e braktisën seancën pas përjashtimit të kreut të PD-s, ndërsa të pranishëm nuk ishin as 3 deputetët socialist, liqëvënësit e PD-us, Partisë së Lirisë dhe aleatëve të partive të djathta. Komisionet hetimore do të funksionojnë me ligjin e ri të miratuar në kuvend dhe parashikohet se bashkë me raportin përfundimtar, t'i parashiten kuvendit rekomandime për marrjen e masave me karakter administrativ, apo edhe ndryshimet e nevojshme ligjore.